Shikos ndëruar Armin Brama, mirë se erdhët edhe sonte në Libero. E nisim bashk edhe këtë javë. Uroj që gjithjava të na shkojë për sëmbarje, edhe pse temperaturat kanë filluar të ftohen dhe tashmë kemi nevojë për ngrohje. Mirë mbrëma virus, si je? Mirë mbrëma, mirë shumë. Qyshman. Janë ku gjithë javën se po shkon me blek misha e nuk po gjen, po blen tjera gjëra. Çka ka ndodhur me ty? Kur gjë, kum shku herën e parë në vend që me blek misha, kum blen një rrëp sahati. Domthon para më no. Ha, paç, faleminderit. Jam shku herën e dytë pegull. Nuk e di as vet pse hekur para kurosje. Edhe herën e tretë. A është mungesë e fatit kjo apo nuk je i vendosur me blen? Ka qenë shkruar, ashtu? Ka qenë shkruar. Po, shkruar ka qenë. Po e përmendë temperaturat, nuk po duam ja uru edhe juve, edhe zojave dhe krejt aty në që na shohin. Urime se kanë ardhë mandarinat. Është festë e madhe në Kosovë, kur të vinë mandarinat. A janë me fara apo fara? Se do me fara problem. Zoja. Kështu që urime, urime festa e mandarinave. Nëse urime dhe ty ma në fund e kështë e blenë një këmish, po edhe një lek. E ta shajtë të edhe te, që shumë tha arbria, tha e pas ke blenë shumë të mirë, mi a qupë për stalë. Mas emisionit. Mirë mbrëma bendi, si jeni sonte? Zoja, si jeni ju? Po dukeni të shnosha si mandarina, s'po them si molla. Dimri ka ardhë, po shijet që jeni vesh, jeni shtrëngu. Besoni ju në fat apo jo? Sepse sot do të flasim për fatin. A keni fat, a s'keni? Kena. Ashtu, ashtu. Kena prej ti diqka. Mirë, shpesh herë ne e vrejmë se njerëzit ja lënë gjërat në dorë fatit. Disa i referohen fatit tonë, thonë, fati është. Por pak njerës mendojnë për pytjen se qëfar është fati i një personin. A është i destinuar apo gjithë qka varet nga zgjedhja jonë? A është i shkruar apo e shkruajmë ne fatin tonë? Pikrisht për këtë do të flasim me tëftuarit e sondëm. I mirëpresim në studio Antigona Kotorin, Ardian Hoxhën dhe Kaltrina Ajetin. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, Kaltrina. Mirë mbrëma, Antigona. Mirë mbrëma, Ardian. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Gjithmonë kënaqësi me qenë në emision të ju. A jam me fat që ju kam sonte apo nuk jam? Me shumë fat. Me shumë fat. Okej. Ndoket ma me fat që jam unë sonte. Se? Zakonisht haneve më qillojnë do alamet burrash, vla. Shtu që sonte unë jam tepër me fat. Po do me thonë që e ki për balë Ardianit. Sigur. Ardian në të je me fatë, sonte. Me shumë fatë. Ja, mirë. E patë fjallën për Kaltrinën dhe Antigone. Para se të flasim për fatin, më lejoni që të ndjekim një kronik e pas taj këthejmë në studio.
Am ujme konsideru që kemi pas fat. Po në thel, jo që është fati ai që na e... Jo, jo, unë mendoj që është mundi jonë. Mundi jonë. Jon. Mund që është përblehet. Antigona? Antigona më kaftu misafir para një 6-7 muajsh, edhe tha, a don me ta bë hartën natales, disha që është ajsend. Natale. Dhe shikoj horoskopin tim. Pre asaj dite më kalon pa mend. Dhe më thonë, hala unë jo, nuk jam Terezi, virusi e din. Kështu që Antigona beson fat në duke. Zonë të jam në cilësin astrologës edhe nuk përdu me thonë besoj apo nuk besoj, kaltrinën e du shumë e kom shoqe, por në këtë rast kisha thonë që e ke përzi pak fjallën qëllim edhe fat. Qëllimi edhe fati ka ndalim, me pas qëllimi na duhet me pas. Fati nuk është në dorën tonë, kurse qëllimet janë normalisht. Jo, kjo ishte a beson fat. Unë e besoj në fat, unë e mendoj që na mundën a vesh me mjell edhe me ujit, a rritet a nuk rritet, nuk është në dorën tonë. Kush e ka në dorë? Shofim, vazhdan emisioni, Rasul, vazhdan. A beson fat, Ardian? Unë besoj në fat, edhe sa ma shumë që punoj, aq ma shumë fat kam. Është shpreha ime, po në fakt e kam të huazuar nga Thomas Jefferson, ishtë presidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe në fakt ka shumë njerës të suksesshëm që e thonë që fati është në dorën tonë dhe ne e krijojmë fatin tonë të mirë apo jo të mirë, edhe që nëse punojmë, kemi fat ma shumë, nëse nuk punojmë, do më thonë kemi fat ma pak, edhe përmes shumë teknikave të ndryshme, të përfshi edhe caktimin e qëllimeve, goal setting, që është njëra prej teknikave për sukses, ne përvec se e krijojmë fatin tonë, ne e krijojmë edhe të ardhmen tonë, sepse jemi ku jemi, si në Google Maps, ta qeta jo ku je, your location, edhe ku pëdon me shku. Të më thonë është qëllimi ytë. Edhe njëtë, të më thonë, na caktojmë qëllime, edhe në këtë mënyrë do thotë tani analizojmë se qka duhet me bo prej momentit ku jemi, prej pozicionit ku jemi, për me arrit ato qëllime. Edhe pastaj kemi edhe shumë fjallë populore që thotë ta jep zoti, s'ta jep zoti. Ardjuani e boni në dëlidhën e qëllimit edhe fatit. E bona se pak prej bisejtave t'juaj, apo unë jam shumë besoj në fat, edhe mundem pastaj mi audhon edhe një definicion, prej disa definicioneve të fatit. Ti beson në fat të cilin e ke kriju vetë? Po. Okej, ashtu mundesh me thonë. Mundra me thirë fat që ka dona na, mundesh ti me thirë fat që ka dush, po nuk mundesh me i përgjithsu të gjitha me atë që ti mundesh me arrit. Nëse na, ty e thret sukses, fatin sukses, atër është tjetër definicion. Sepse fat është edhe me lindë me dure, me kame, me pas dhëmëtije, fat është gjithë shka. Nëse nuk do të kishte pas fat të keq, ose nëse nuk do të kishte pas nëse në gjithmonë e këshim zgedhë matë mirën të mundshme në për neve, atër as që ta kongë që piknojnë këta artist, as këshin qenë kur, as vepra të artit nuk këshin egzistu kur, se kur kërkush nuk ishte vujtë, tonë këshin zgedhë partnerin e vet ideal, tonë këshin pas fëmijët e vet ideal, tonë këshin pas punën e vet ideale, edhe atër faktikisht artistikja nuk ishte egzistu, sepse na kryojmë vetëm në rëthonat jo komoditetit. Në rëthonat të komoditetit nuk prodhohet kur gjo. Prej zorit, për do më tonë, pikë qefit skrijanë. Pa presion, as lullja nuk qelë. Në qëfar do loj presioni, edhe na njetë vim me presion. Lindja është një loj presioni. Edhe nuk më tonë që na të shpa në kusht e komoditetit këtu këna kriju vepra artistike. Ose se di që ka kriju dikush vepra artistike në kusht e komoditetit. Oke, mës në ndro temë, në virus që menon ti... Për fatin, a beson fata, nuk beson ti? Nëse e këqyr me fjallor, që ka do më thonë fat, është fuqi e mbinatyrshme që nuk ndikohëm na, nuk ndikon rrethin, nuk ndikon shosnia.
Nëse e kthyer në rrafsh teologjik të feve abrahamike, të gjitha thonë të njëjtin sen. Domethënë sipas meje fati është i paracaktuar, edhe normalisht që besoj, sepse unë vazhdoj me besu në Zotin një, i cili i krijon edhe i ka kriju në fakt edhe fatet tona. Me e thonë që ne paracaktojmë fatin, është përveç herezi, është edhe pa kuptim, sepse na menojmë që jena produkti rastësive, gjithë shka ndodhë rastësisht, me gjitha ta, unë menoj që fatin e kemë të paracaktum, mas ne jam mira keqë, shuqu që se di, edhe na balafaqohemi për mes saj. Po, veç shiko, në aspektin psikologjik, besimin fat, si pas psikologve, është pozitiv për njerëzit, po thënë. Po citoj Washington Postin. Sepse i pranojnë më me lehtësi gjërat e këqija që ju ndodhin. Pra një lloj arsyetimi, një lloj ikje nga përgjegjësia. Dhe janë optimist. Sidomos kur rrethanat janë jashtë kontrollit tyre. Tash në qoftë se gjithçka është jashtë kontrollit ton, na pi bjeni jemi aktor. Është një teori e Emil Durkheim i cili e shpjegon shumë mirë çështën e racionalizimit. Edhe në fakt kushtimisht quhet si opiumi i shëndetit mendor. Okay. Praktikisht në momentet kur ne nuk kemi fuqi mbi atë që na ndodh, atëherë e racionalizojmë atë në atë të quajtur ka qenë fat, ose në shumë gjuhë ka qenë shkruar, ose kështu kemi qenë destinuar që ndodh. Po praktikisht kjo është një mënyrë për me mbrojt vetveten dhe shëndetin mendor, edhe është një mekanizëm mbrojtësi i njerëzimit. A ka qenë ashtu e destinuar të ndodh, nuk e di. Unë kom shumë dilema, për shkak profesionit tim, kom shumë dilema në këtë aspekt, por me gjithatë mendoj që është mënyre mirë për ruajtjen e shëndetit mendor. Për të njëjtën, ka folë edhe Karl Marx, kur ka shpjeguar çështën e klasave, shtresimin, do të fakti që klasat e ulta kanë qenë, kanë shprej ma shumë knaci me jetën e tyre, ka qenë përshkak bindjes tyre që kanë qenë të destinuar të jetojnë në ato vende, në ato kushte. E kanë akceptu, dhe me thonë, fatin, rolin e viktimës. Po, e kanë akceptu fatin, edhe mandej kanë jetu me ndjenje që ka qenë fati tyre me jetu ashtu, edhe natyrisht se shumë pushtetit caktuara, këto e ka shfrytzu mandej edhe si metodë manipulative që me imbaj shtresat e caktuara në heshtje. Dhe me thonë, është diçka që nuk e ka pikën, nuk kanë mujtë me javu pikën asë mendimtarë të matë më dhejtë korave, po besoj që nëse mirët në këtë aspektin pozitiv që përmende ti edhe që shumë shpesh e praktikojmë edhe vetë, që kur pështetemi për muri, që thëmë kushtimisht, atëre themi, okej, pas ka qenë fati kështo. Një falëmëndyre kjo që thu ti është ajo disonanca kognitive që e mbronë. E mbron vetë vetën, e mbron shëndetin mendor. Qëta të këshijat? Antigon? Se di, une nuk kam qef mi përzi, dhe më thënë, dëshiren me suksesin, me qëlimin, sepse na nuk mundëna mi alonë të në ndorë të fatit, ose ndorë të zotit, edhe mësme bo kur gjo. Normalisht që na emi qene të limituara, kam thënë disa erë, vërdojmi përsërit edhe mi thënë, se na nuk jemi, si qenja njërzore, nuk jemi të plot fuqishëm, ose nuk jemi të mjaftushëm as inteligent me kuptu që atë forcë mbi natyrore dhe me kuptu qëllimin e saj, qëllimin e karmës, qëllimin e të këqijave, qëllimin... Unë e di, për shemë, nuk mund me thonë që tona i kom fatin e kom unë ndorë temen, sepse unë e di që një njëri i smutë e ka vetëm një dëshirë, aje ka dëshirën më shëru, kurse njëri i shnosh ka shumë dëshira. Edhe ka shumë qëllime, kurse një rjuj smute ka vetëm një qëllim. Kjo nga bjen me kuptu të është pse është dikush i smute, dikush i shnosht. Pse dikush lind në lej, edhe prej prindve të pasun, e dikush lind në një familje të varfën. Tash kjo nga bjen me mendu pse, nuk mundra mi mendu fatin vetëm mrenda një jetë që e boj unë, te ose kush do prej neve. Sepse jena ato e zvoglu si tim, nëse do në mi rritë dhe mi zhvillu edhe me këqyrë qka ka për tej jetës teme, personali, ose të babës teme, ose të gjyshi teme, edhe qëfar dalimi ka, unë e mënoj që kemi të bajnë me paterna rësull, në fakt, të cilat në psikologi i njofin mirë, një mënyrat e jetesës, të më thanë në rrugët të cilin na e zgjedhim me jetu, të cilin e kemi të drejten edhe zotin, a ka lanë të drejten na me zgjedh në njërën se si kena me jetu, kurse, qëfar njyre kena lindë, qëfar njyre i kena sytë, në qëfar rëthana kena lindë, është njësej si me mjellë një lule, si me mjellë një banane në Kosovë, e nuk kam rënu.
Se nuk i ka kushtet për mërë. Një njënë e kam jelë. Një me po është i pritë tash me vjelë, është njënë në podujevë në të vëtë në pas... Banane. E këna pas në të vëtë një historie, është i pritë njeri, bonvakia i dhejës. Nështë ta ka pas? Bonvakia i dhejës, nështë ta ka pas. Bonvakia i dhejës. Ardian. Në Shqip është fatë për dy fjallë, për dy koncepte. E para anglisht destiny edhe luck. A jena të folë për destiny? Destiny. Apo për luck? Unë që destiny e komor. Destiny se luck kështu në... Luck është... Se... Po ne mund t'i shpjegojmë që të dyja, mund t'lasim për të dyja, të edhe si luck, po fati vogël është taj farë luck. Fati mirë është një farë njërë. A destiny është... Tash shembol nëse e morrim gjonat që vim prej Zotit, përshemë ku lindë, a në lej, a në lap, edhe aje familje pasër, aje varfur. Ajo është destiny, të më thonë prej Zotit. Mirë po, shemull të klasat, apo të pasuria, apo të durt të komë që e përmene. Të më thonë, ka njerës që lindin pa dure, pa komë, një prej tëne është Nik Vujicic, munden edhe shikust me po në YouTube, Nik Vujicic është kroat, i lindën në Australi, i cili ka lindë pa dur edhe pa kam. Pa gjymëtyr, okej. Ato e në rastet dhe tanta, nuk... Po, do më thonë, si fëmi, normal, të rritë ka shku në shkollë dhe ka që familje të në, do më thonë, në shkollë normale, mirë po fëmi, edhe normal që e kam bulizu. Edhe e ka posa një periudh, diku në moshë 9-vjeçare, që ka deshtë edhe me bove të vrasje, se shumë presion. Edhe me psikolog, pak edhe familje e kështu më radhe dhe, dhe më dhënë, e te i kalon qatë krizë të ndjenjave dhe e shëndron qatë gjendje të ti, qatë fatë, qatë destini të ti, të jotë mirë, në pikën e ti matë fortën. Edhe a i botë një prej folzve motivus, që është prej matë sukseshmeve në botë, i cili është multimilioner, i cili e ka një gru shumë bukur, fëmit si drita, gru normala, me krej gjymëtyrt, edhe shumë e bukur. Edhe të më thonë, aje ka ndryshu qatë fatin kështu blanko që i është dërgu ati. Po edhe sot, do më thonë, nuk kemi qka me bo nëse lindim të varfër. Do më thonë, nuk kemi faj pëse lindim të varfër, po kemi faj nëse... Vdesim të varfër. Nëse vdesim të varfër, kemi faj të varfër. Gjithës se duhet me thonë, që cila fatkeci, ose... Së përgjësi me thonë, sprovë. Populli thotë sprovë. Neve në mësëm diqka, nëse na nuk e marrim si mësim, dhe nuk e marrim si përvoj të cilën na kena mi përdor në të mirën, ose mi përdor që atë energji që me ndirë variantën më të mirë tonën, që kjo është astrologjia, në fakt. Nëse ndërhym një farë njëre, a dhe heqim dorë nga përgjëtësi tona, sepse duke alën dorë fatet, gjithëshka ne heqim dorë nga përgjëtësi tona. Atëhera nuk përbëhemi viktima pasive. Po, në fakt, kjo është ajo që e nisë në fillim, kur unë thash për qëllimin, sepse vashësisht ka konsideron fatë. Dikush thot, nuk kom po asë fatë sepse si kam arritë qëllimet, praktikisht si ka arritë se ndoshtë s'ka punu mjaftushëm, e thot, jo po kam qëllun Kosovë. Po jo, nuk është që ke qëllun Kosovë, sepse gjithë po jetojmë këtu, po disa e kemi gjithë. Brenda vlerave të cilat ma, po. Po, do më thonë, e gjenë fushën ku je më i aftë, e gjenë kanalet të komunikimet, promovimet, qka do qovë, do më thonë, ke po të njëjtën ambjent, po më ndej, dikush e qumë fatë keqë, dikush e qumë fatë mirë. Unë konsideroj që varsirë cilë është qëllimi ëtë, edhe qëka e konsiderojnë. Ndo njëherë, edhe mos arritja e qëllimit është fatë mirë. Fatë mirë, po si jo, gjithmonë është fatë mirë. Unë e mëndoj që na... Zotë Brishka të ka rujtë. Një derë bëllën, po hapën shtatë tjera. Unë e mëndoj fix, ato që e tha Ardioni është paracaktim. Dhe më thonë, në këtë botë kemi ardhë për një mision të cilin a ka caktu dikush tjetër. Edhe në rastin e ati motivuesit kroat, nuk do të kishim fol na si kur aj mos të kishë qenë që kjo e para caktume. E kemë rastin tjetër të Stephen Hawkingut, nëse nuk shë pas... Më falë, shpikjet ma të mëdhaj ati na i ka bon momentin kur ka met në karrocë. Pa i ka ardhë pikrisht për këtë punë, do më thonë... Ka qenë kushte komoditetin në nërkriojmë. Që aj me u bo model,
për të tjerët. Mirë po. Mirë po. Gjithmonë ekziston një par. Mirë po. Gjithmonë. Më thonë. Ose mirë po. për njerëzit. Është kjo. Është fati në dorën tonë. Në jo. Në duar tonë. Po. Ash. Po jo. Më thonë, unë e tham, është shpreje imja mas shumë leximeve, shumë eksperiencave, si të mira, si të shia, si të dëmshme, si shumë të hareshme, që Zoti na i shkruan, Zoti na i ka shkruajtur gjonat. Po Zoti po ashtu na i ka dhonë neve super fuqin, super power, me i nënshkru gjonat. A i ka shkru, po, po është ku dush me nënshkru ti. Interesante kjo teori. Sepse... Na shqiptarë nënshkrujmë kontratën pa e letë zuhisht, dhe më thonë. Do më thonë, shivem, tash, nëse thojmë që përmeni Kaldrina mjalon dorë fatit, ajo mjalon dorë fatit, i bjenë mësë me bo kur gjome, në kokër shpinës. E kur rënë kokër shpinës, valoj, nuk ta jep Zoti. E Zoti ta ka dhonë ty mundësin, edhe me nejtë kokër shpinës, edhe mi gra, mi përvjel krat, edhe mi gra. Shtu që, do më thonë, na jemi ata që veprojnë. Ata që janë fëmijë, ata që lindin fëmijë të milionerave, për shembull. Kanë bo kur gjo ata. Ata lindin fëmijë të milionerave, mirë po. Pi milioner mund është me ro në kontinjer. A, do më thonë me ro në zero. Ose, e ta që cilë jo fati ti? Milioneri a qaj që... Po në varët, arrin kokër shpinës, a vazhdo në tuti. A po më guptanë, që ka do në me nështru? Që do në kontrol, do me nështru? A të kontinjeri, ta të miliarderit. Nuk do të kisha bo kaqë thjesht, se do të kishte qenë shumë thjesht, si kur të shofim me këtë pikpamje, si thotë Ardioni, sepse une nuk e besoj që dikush kishte qenë i gatshëm në këtë shekull, kur i ke tana informatat kaqë të qasshme, me qenë i gatshëm me pranu vetën që po du me qenë kontajner. A përden, sot në këtë shekull, kur informatat mund është mi marrë në ku dëmë ti, me pranu ti, me qenë, po duhet pak edhe fatimet. Unë e vëthash, na duhena me pas qëllime, normalisht duhena me pas qëllime. Ato qëllime a realizohen apo jo, nuk është në dorën tonë. Sepse na nuk mundena me thonë që në 100% ti e din rezultatin në fundë. Për qëfar do loj qëllimi që ke? Une flasë prej shumë eksperiencëve, shumë ledzimeve, edhe do me thonë, këto që po i thamë sincerisht në njërë shumë thjesht, po janë shumë të mendume, edhe në basë shumë eksperiencëve, në basë shumë rosteve, është libri Good to Great, prej Jim Collins. Po. Ku i kanë analizu krejt kompanit që janë në bursë të Amerikës, në Stock Exchange. Edhe i caktojnë si kriter, kompania me qenë 15 vite rresht, me performu 300% ma mirë se tregu. Edhe prej 1000 kompanive, dalin vetëm 11. Edhe i marrin ishtin në rengen, kështu. Dhe më thëmë 5 vjetë hullumtim. Tani i marrin kompanit të dytat më të mira, që ndoshta 5 vjetë apo 8 vjetë ka qenë 300% më naltë, edhe vitin e 9, jo, tani prap ka vazhdu. Edhe fletë shumë për fatin. Kështu që ky libër nuk është veç për ndërmarrës, për sipërmarrës, po është për krejt profesionet. E që ka ndodhë me këto raste? Që ka është konkludimi kësaj? Konkluzioni është që krejt, do më thonë, këto kompanit që janë great, këto 11 kompanit, thënë kemi qenë me fatë. E krejt që të kompanit që s'kan mujt me arritë, që atë duhet thënë kemi qenë pa fatë. Se ka ndodhë kjo, është rritu hekri, është rritu nofta, si kërësat. Edhe, do mënë, gjithmonë ka arsyetime. Ajo që e thashë në fillim, është një loj... Dhe, të krejt, konkluzioni është që... Konkluzioni është që... U duan mi atribut është time. Fati është në dorën tonë dhe sa ma shumë punojmë... Edhe ata që janë sukses shumë arsyetohen fatë, edhe ata që janë pas sukses shumë fatë. Fatit të mirë, fatit të keqë, po këta fatit të mirë shkak se punojnë shumë. E këta, do më thonë, nuk kam punu aqë. Dhe, do më thonë, gjithë shka e thonë që fati i mirë arrihet kur përgaditja rastisët e takon mundësin. Unë e thamë një teori temën kështu afërsisht.
e rëndësishme është ti me qenë gati, i përgatitur. Pikërisht, se mund të vi momenti dhe ai mund të jetë fat i keq, shkatërruar. Cilash në dorën tonë, në dorën tonë që shkruhet është përgatitemi. Kemi gati. Përgatitemi, domethënë, mi apo izmetin, te na populli thotë bonja izmetin. Në dorën tonë është vetëm sa përgatitemi. Kështu që na duhet të punu në vetveten, me u përmirësu çdo ditë. Unë jam i tuar atëran se po të ndërprej, por jam i tuar e marrjes së përgjegjësisë. Domethënë, jo me ik nga përgjegjësia. Jo asnjëherë. Domethënë, edhe kur nuk kemi sukses, duhemi me marrë përgjegjësinë vet, po edhe kur kemi sukses, duhemi me atribu suksese vetvetes. Kemi rezultatin gjithmonë nëse ja bojmë hyzmetin, edhe kemi bo... Po duhet me ja bojmë hyzmetin, sepse... Sipas matematikave, tash. Qysh është e fati i prit na faklisa, qysh është kjo? Po, jo, sepse shumë shpesh diskutohet... Fati i përkrah guzimtarit. Pa, unë e bëna... Ai kur e guzimtar provon, 3 herë dështojnë, 4 të në dhejzë, 5... Nëse shkojnë, nëse shkojnë... Varet, varet... Nëse pas fat... Sepse na përflasim në terma që na morën vesh pak. Po. Unë përlëshojnë në nivel pak më ndryshe. Unë jam të i vëzit një kërë, edhe kirri kushton 50.000 euro, edhe unë pësoj aksident. Fati jam, unë këm pështu. Është fati keq që unë e këm prish kirrin, nëse e sheh prej anës materiale. Fati i mirë jam është që unë e këm pështu vetën. Dhe më thonë, varet ka e shohëm edhe që shë shohëm. Nëse vetë kompanit e kanë majt në altë, ato ose kanë ra poshtë, ato thonë s'patëm fatë. E që kë fati i mirë i këtyne, ose i keq i këtyne, ju ka shku këtyne dhe tjerave, të cilat e kanë rritë bugjetin e vetë, edhe do më thonë gjithë qka varet prej cilir kanë, na e shohëm edhe qysh na dojna me pa. A mujna me ndryshu qatë fakt? Që do më thonë, bëta e rëmbullakt kjo. Absolutisht. Do më thonë, a mujna me ndryshu nga faktin? Kaltrinës jallam gjithë, kaltrinë. Faktin e besoj që jo. Jo, në fakt, unë do ashtë amë ndëllidhë, unë ndoshta kisha mujtë me konsideru fatë periudën në cilën jetojmë sot, që është periuda shumë ma e mirë se sa që ka qenë viteve 90-ta, edhe që unë e konsideruaj që jemi gjeneruat me fatë, po sepse kemi jetu historinë e rejtë Kosovës, me dhimbje edhe me triumfë, dhe më thënë, është një fatë që e kemi përjetu. E konsideruaj fatë ndoshta... Në fakt, kërë e këshyre përgjësi jemi gjeneratë për një me që... Po, po, një transformim... Nëse krasëm vitët 80-ta, 90-ta, se cili 10-vjeçar është komplet ndryshe. Po, komplet, komplet. Vitët prej 2000 dhe 2010, koha transicionit, me shpallin e pavarësis, diçka tjetër, do me thonë, jemi gjeneruat me fatë, dikush mundet me konsideru pa fatë, sepse ka përjetu luft, ka përjetu transicion, jo stabilitet. Do me thonë, varsisht prej asaj që shë, në aspektin të më personal, unë e konsideroj me fatë, sepse kemi arrit me i pa krijimin e një shteti për cilin kemi ndru gjithë. E dyta, e konsideroj fatë ndoshta familjen, jo ndoshta apo plotësisht, familjen ku unë kam lindë dhe jam rritë për shkak në mbështetjes që ma kanë dhënë. Por nuk e konsideroj fatë formimin tim profesional, sepse ka qenë absolutisht zgjedhje e imja, spari fakulteti i psikologjisë për cilin kom pas te për pak për kraje në familje, për shkak që është konsideru profesion jo profitabel në kohën kur unë jam regjistru në fakultet. Po kom qenë shumë insistuse që kjo është profesioni që unë e du, edhe kjo është profesioni që du me studiu. Edhe kom kriju fatin vetë. Deri në tash, deri tash, kur në studimet të doktoratës, kom pas me mentorën, kom pas disa her takime, edhe unë kam insistu që në temën e doktoratës du psikologjin zhvillimore konform platformave sociale. Edhe e më ka thomë se po insistan, unë kom pas sepse po shoq ka po vjen. Do me thonë, edhe fusha jo në psikologjis ka probleme tjera nga ato që kanë qenë maherët, apo jo? Sepse tani... Edhe media, edhe gjithë në tjetër. Tani po shqyzojnë platforma sociale dhe vinë... E kjo nuk është tani. Vetëm një sen, se jena të e përzina, jena të e përzi, unë e përshof që është shumë e përzi me tema, edhe nuk përshof që... Po kretë fati është e përzim. Jo, po du me... Nuk jemi në binar, apë di nëse nuk mundrë me full... Mund të flasim, e ke kohët që të flasim. Vesh të përfundoj, po du me ndëlidh me ato që për dikant, unë mundë me u konsideru me fatë, sepse kam një profesion deficitar. Po në fakt, unë e kom zgjedhë. Ti e ke zgjedhë, ti e ke kriju që të fatë të ndën. A e lini Antigonë. Hajde. Jo se ke... Unë e mujë plëtërish mu pajtu me ty edhe me ty edhe shëqyrë që jemi të sukseshëm. Unë e jam, edhe unë e jam... Prej 13 vjeqe ndërmarse edhe jam shumë e sukseshme në shfar dëlloj pune që kam bo, i kam dru pun të mija, nuk e kam punu gjithmonë një, kam punu shumë pun, edhe puna e fundit ose zanati jemi fundit, i ka vetëm 4 vite që une merëm me një brënd shfarë të rritjet e steme, si do që tjetë nuk e konsideroj që une kam pozë
fat, që e kam ndërtu vetën kështu që e kam ndërtu. Fati është diçka që është kismet, bre, edhe mos e përzini me biznis, mos e përzini, më fak shikus tash e me bindun të gjithë, që janë të napo, janë të menu, e ku fatin dashni? Mas kongës, se kongën ne kemi me dashni. Unë e mëndoj që jeni të folë vetë për pare, sepse jeni të bishnu që atë mas leti e kena me. Të pjesa tjetër shkëm të fati dashnis. A ta ka dole. Atë e kemi mas leti. Diana, s'kena është për ty. Kështu që nuk do të kisha thonë që janë paret, fati. Ok. Po pra një ngushëllim, këngë ngushëlluese ta quajmë. Shkruar dhe e nënshkruar. Po veç mirë që se këndum atë këngën Fatizi o Fatizi. Antigon. Çka? Tema për ty. Fatizi, hajde Fatizi. Antigona është shumë fatlume një jetën e vetë, vërtet jam fatlume, por nuk muj me thonë që të gjithë njerëzit që po në shofin tash, e kajmë pas fatin temë. Edhe nuk mund me thonë që ata kajmë fajmë, se se kajmë pas këtë fatë. Por, po mendoj që na duhet mi abo gjithës e hyzmetin, thamon, unë flasë me gjuhën e popullit, dhe me thonë me pas qëllime, në të cilat na duhet me punu, me investu, me këmgull,
E, mas ne arritet apo nuk rritet, ajo, ajo nuk është më në dorën tonë, nuk duhet me qenë shuqyr që nuk është, se të kishte qenë gjithçka në dorën e njerëzve, besoj që kjo botë ishte rrotulluar më aty, po shuqyr që nuk është. E, është dhe... një konstatim se ata që heqin dorë, domethënë nga përgjegjësia, pra fatin e gjenë në ngushëllim, në farë mënyre pranojnë një kontroll të jashtëm. Edhe kontrolli i jashtëm është ai që ua dikton jetën e tyre. Prandaj në këtë aspekt, sa njerëzit duhet t'i besojnë fatit apo të marrin përgjegjësinë? Këtu mund debatoni, besoj, edhe për dashurinë. Unë e thash që jam i tare marrjes përgjegjësisë, kështu që besoj që edhe te dashuria, kur e konsiderojnë që s'kemi pas fat, merr përgjegjësi edhe e studia, nuk mund me thonë, unë për vete, ndoshta, natyrisht që kam pas sfida, sidomos kam pas sfida në çështje që nuk kam shumë me ndërhy vet, nuk kam shumë as me përgatitjet e mia profesionale, personale, çka do qoftë me ndërhy. Po nuk e kam kajt, nuk e kam kajt më ule dhe me kajt me thonë fati im, ose nuk kam thonë pse bash mu, asnjëherë. Pse mu me mdodh kjo, asnjëherë. I kam provu me jo ap drejtim tjetër, kam provu me marrë matë mirën, edhe me e studje. Kur na bjen mirë, na thojmë kemi pas fat. Kur nuk na bjen mirë, sepse i materializojnë, i masim sanat, nuk dojnë me e pranu që ato që... Kur s'na bjen mirë, taksirat. Fatiket. Me rafshin emocional. Po apet bim që ato që e thash fillim, sepse është e paracaktume. Na jem pjuna, tjetërkush nga ka ashtru rrugën. Antena, thëmune. Unë vazhdoj me besu qëto. Edhe me jetu të varfër. A i bjen kjo që nga vishduhet me bjit? Po, sepse është përcaktim, Resul. Ti më nosh, unë e njohë shumë njerës, që është njëhën edhe ju, keni pa, keni ledzu shumë njerës, të cilë të kanë bo maksimumin e tyne, po nuk janë bo, as milionera e as të famë shumë. Tash, po, ka shumë, dhe më thonë, njofën e shumë njerës, njofë të atil të cilët kur, kush puna e marë, thonë, nuk ju ka, po janë milionera. Kanë trashëgu pasunit babës, kanë trashëgu senet familjes, tash, qështu ka qeni shkrume? Pa dasht me ra në atë pjesën ku dorëzohem. Jo, jo, unë nuk dorëzohem, unë luftoj. A këm qenë me fatun, fatkeq shokët e me që mu kanë vrak, ofër me e, unë nuk e di, kështu ka qeni shkrume. Dhe më thonë, ideja është që na nuk mujna me as me ndryshu, e as me para po. Astrologia i mënohet me i ledzu levizjen e yjeve dhe në pas që aty në me e kryu një narracion. Po, ju do mësdo shmoresht, na këna me shku që anaj. Jo, nuk na këna, na e na... Në plasën. Në plasën. Urdno, hajti sholë, po pështën. Jetojmë në kohë në informacionit. Po, shqyrëza. Shqyrëza. Jemi me fatë. Jemi me fatë që jetojmë në kohë në informacionit. Mirë po. Po më thonë që jena ma shumë të lumë të nëse jetojmë në kohë në informacionit? Jo, s'ka të bëja jo me lumë të ri. Po më thonë, ka ma shumë mënyra që shmujmë me marë informacion. Po më thonë, për para, nuk ka pos shumë informacion. Ska pos internet, ska pos literatur. Për çka të plasën? Po, po. Edhe kosh. O, krejt në plasën. Ti mas pakti, ti mas pakti se... Unë e mas shumë ti. Unë, për në këtë jam për me plasë. Vishpak, për me plasë. Edhe, kanë thonë, pse ndodhe që kjo fatkeqësi, pse ro breshër, zoti, pse asi zoti, pse asi... Sepse, do më dhënë, s'ka pos njohuri, s'ka pos dituri. Edhe na e dim që edhe breshëri parandalohet, bile edhe në Kosovë, do më dhënë, Kosova, otë të Jugoslavis, shpos do raketa që shkon edhe nuk e le me ordhën. Jo, do që ata e në reqin, po e dim. Po, kështu që, do më dhënë, për shumë gjona, ka zgjidhje. Nëse punohet, unë, do më dhënë, Shive, e kam malet me arsvitu qëto që po i thamë se prej zeros ku marrit ku jam. Me bob të zhdukun, të cilin edhe fatin e ti që e kanë zhduk, mu i me arsvitu sepse, dhe më thonë, ai vetë ka vendos, vetë ka zgjedh me i hy që atyne ujrave, vetë ka vendos me rëziku, aje ka dit që herët avon kanë mja hek flamën, aje ka ditë. Të kjo puna, alind në lej, alind në lap, lap. LP, lëpës postëm. Shembol, unë e këm postë rastin me fmitemi.
e kemi pas mundësin me mlind në Amerikë, fëmit. Po jo, kom thonë, po du me mlind në Shkup. Po veç ti e ke zgjedh, jo ata? Po, une dhe, une. Tash, po ti jam ke përsaktu fatin. Jo. Une e ku morë qatë vendim. Tash, a jemi zezak a i bardha asë, une e kam një shoqe që është martu me një zezak, edhe i ka linë djali, i zi, edhe emnen e ka dren, edhe i thënë drin i zi. Mirë po, do më thonë, janë disa gjona për vendime. Na si popull që e përmenëm, e kemi fatin me jetu në liri e se në menëm. Nëse hymë fell me analizu, në kone e Skënderbejut, do më thonë, edhe popullat, edhe ushtri, kishin pas sa ka pas Franca. Mirë po, do më thonë, kanë qenë vendimet e ne apo ma shumë udhëhecve që i kanë bërë strategjitë që shkanë ditë. Në ashti ma të mirat si kanë bërë dhe kemi pësu mas kohës Skënderbejot edhe ka shku fati. Edhe ti na plasit që tash, dhe i ruave ka pudra. O jam tu, më lasë kur që... O të bërë më tim, bre. Ja, unë e prapë se prapë. Me thonë që janë vendimet të njerëzve të bazuara në informacion, në dia, në mështë. Ajo që farë jemi të përgatitur edhe që farë vendime marë. Piramidat janë ndërtu para 5.000 vjetëve. I kanë ndërtu njerëzit. I kanë ndërtu njerëzit edhe ti Allah sot janë enigmatike se si janë ndërtu, apo dhe me më thonë që njerëzimi o konë budol edhe tash në jena matë mendëshëm se sa ata para 5.000 vjetëve. Jo, që ata para 5.000 vjetëve i kanë ditë dësa gjona, tani kanë posë mbje dhe ka humbë informacione. Ashtë informacioni humbë dhe deri sa ti gjenë, deri sa ti gjenë, dhe më thonë ka me qenë mrekulli. Kur ti gjenë, ka me thonë... Nuk jemi në njerëzimi, nuk është në këtë shkallë që jemi sot, nuk jemi ma inteligent se sa gjyshrat tonë. Jemi ma të informum, ndoshta, e kemi informuat e ma të shpejt, ama ma inteligent nuk ka të bojnë, të lutem. Informuat ako ma shumë, se inteligent, IQ është... Po na të folë për fatin, nuk jena të folë për diturin, po për fatin. Po fatin, dhe më thonë, është pjesë e vendimeve që na i marim. Fatin është pjesë e vendimeve që na i marim. Ne hullumtim interesant. Në shumë vendet të Evropës qëndrore dhe lindore, shumica thonë se besojnë në parajs, në ferë, në mrekulli edhe fatë. Ndërko, kultura lindore më shumë ka besim në fatë, pra më fort beson në fatë, se sa kultura perëndimore. Shumë interesant. Na jemi ka fati këtu, a? A jemi në lindje. Unë e kom parë një dokumentuar shumë ma herët edhe pikrisht për këtë qështje, sa besojnë edhe pse edhe ka dojë që në vendet ma të varfëna edhe ma të pashvillume, besimi është shumë ma i madhe në fatë. Që besoj që kjo është pjegon më ndej krejtë këtë. Po, sepse, do më thonë, fetë janë, që më thonë... Jo, për fatë, tha, besimin fatë është më i madhë në këto vendë. A besimin fatë? Po, po, mujnë me determinu edhe si që është e fetë. Dhe gjamë, besimi si koncept, me besu në fatë, ose me besu në fe, ose me besu qka dion, qka dush, besimi është diçka që... Së di që ka më thonë, mund më dhe që është i nevojshëm, bre? është i nevojshëm, është i nevojshëm, pa tjetër. Si ta mërsh për biznis, ti dush me besu në ato që ka e të punë. është. Në si ta mërsh për shkollim, dush me besu në ato që ka e të mësu. Besimi është konceptual. Në krizat matë mdoja, edhe në sfidat matë mdoja, edhe psikologjike, njerës kam besim shumë të madhe dhe natyrisht që është i nevojshëm. Që ka beson, kë beson libra, unë besoj në astrologi, ti beson në psikologi, a i tjetëri beson zëtë, po mëndoj, tash jena kena mërit të besimi, nuk jena ma të folë për të njëjtin sen. Tash. Apo virus bre kaltë një mom? Virus i s'ka mendim këtu. është libri Think and Grow Rich, Mendo dhe Bëj i Pasur. Edhe aty folë për njerëzit që i kanë bërë shpikjet më të mëdhaja, prej Henry Fordit veturën që i ka shpik, deri të, do më thonë, krejt njerëzit që i kanë bërë shpikjet që i kanë ndryshu njerëzimin. Edhe të Thomas Edison dritën që e ka poqen elektrik. Mirë, bre, të lutem. Është menonësia jo, po ti tregom mu nëse veç mësohet, nëse mësohet, nëse ti po mendon, virus, nëse mundën a mi mësu në senet që ishë po mendon ti, duke u bazun libra që ishë piciton ti. Kalzom, qëfar libra Tesla është bazu, se unë e kam lexuar autobiografinë e Teslës.
Kur thot, jam dëshmitare, thirra një herë tha që po e lexoj Teslën. Kujtohet, Tesla po e lexoj. Nuk mundesh me thonë se ideja nuk vjen primësimi. Ideja po Tesla kur ka lind, ka lind në një natë tepër me rufe. Jo seriozisht, po gjyshja e tina ka kallëzu. Ideja për me kriju, për me kriju edhe me shpikë. Po, seriozisht, gjyshja e tina ka thonë, sepse kur ka lind në maternitet, i kanë thonë të je, seriozisht po, ja, i kanë thonë është djali i territ. Gjyshja e tina ka thonë jo, e kundër është, ka thonë kjo është djali i dritës. Tash, ka qenë e paracaktuar. Tesla, po, po vetëm prej... poqin, po nuk ka zgjatë shumë. Thomas Edisoni... Vetëm pak, jena të folë për teoritë të cilat... Autorsie, për licinë, vetëm një sen, a bënë vërës, ka për t'ja bëj një pytje. Ideja Teslës pika i kardë, pimsimit, jo. I ka i kardhë ideja. Ka pas fat njerë ju breja, ka qëllu. Kjo bre, letë më spekon ka erdhë ideja dhe... Zoti ka thonë gjashto. Iden ka qënë universi, zoti, thire që... Deni lumi Allah, për dashurin. Për dashurin. Flet edhe për qëtë tem në qatë liber. Edhe për dashurin, flet, po edhe për qëtë iden. Sepse, unë pëtam, zoti neve, si njerës... Ideja nuk është e pame, nuk jena të vjevë. Mundesh me letëzu diçka që ka shtu dikush. Ideja është e ardhën prej diku tjetë. Zoti neve, se cilit prej neve, na e ka dhonë qatë superfuqi, me u lidhë, e thot në liber, se thot edhe për besimtar dhe pa besimtar. Në liber, thot, me u lidhë shpirtnesht dhe mendresht me zotin, apo për jo besimtar, thot, me u lidhë me universin. Dhe më thonë me higher power, thot me u lidhë. Ose me dhe të tonë. Ka teknika që i spjegon në liber teknikat, se qka dush me bo për me mërin qatë nivel. Duhesh me shpik një teknik tonë. Nëse e kanë bo njerëzit para 300 vjetë, para 200 vjetë, para 100 vjetë, para 50 vjetë, para 30 vjetë, do më thonë, it is doable, është e bashme. Njerëz janë konë, sigur na. Shtu që na e kemi fatin që dikush e ka bo dhe na me mësu prej tëne. Edhe thuët që nëse i bojmë gjonat që i ka bo personi, më thonë, edhe na mujmë i arritë të njëtat rezultate, e ndoshtë edhe ma shumë se jetojmë komat mirë. Diçka interesante, në gjithë botën, interesi për astrologji në shtrit viteve të fundit, që do mos nga pandemija. Pse? A thu pse? Sepse njerëzit e kanë kuptu që materializmi është afat shkurt. E kanë kuptu që na mundën me pas dëshira trupore, që i bjen epshe, që i bjen lakmi, që i bjen qka do që tjetë që është knaci e kësa jetë, kurse shpirti nuk kërkon knatësi dvogla, se shpirti shpesht të qënë në gjonat të cilat ti e din që ka me dhimt. Ti e din sakt e din që keme dështu. Edhe shpirti opet qënë. Sa prej neve kena pas partnerat të cilë të kena dit sakt që ka me në lindu edhe prap kemi shku që atë. 90% e njerëzimit e ka përjetu këtë gja. 90%... Pse kena shku të bashkë të që ata njerëz? Sepse kena pas mi marrë një leksion. Sepse kena pas, pa pra, sepse duen me egzistu kange, duen me egzistu libra, duen me bo filma për dashni. Shumë e letë kishtë me qenë matematikë për dashnia, mu dashuru t'i bashkë qatë njeri që t'konvenon. Ose me bo milioner t'i letëzu. Po, për bojët ashtu, nuk ka matematikë ashtu. Na shkojmë ku shpirti ju në nëngrej. Po, për shazotin. Për shazotin. T'i letëzu. Dash me titoj. Për letëzu të kujtojt një idej, që i shetë një milion sene ka një euro. Ndash me titoj, e bojmë debat kur dush, sfid, ndash me titoj, ndash me kila, ndash me faqe, që qatu këna letëzu barabar. Po nëse këm pas fatin tanë, edhe unë që jam milioner. Shtu që ju, do mos dëshme... Nuk e di pse duhet të shmullit të milioner. Apo, a kem të folë për dashni? Një profesori joni... A ma, vish pak. Po, mos e lujt për dashni e bre. Për dashni mëre kem të folë. Jo mëre mërën me lezu romanet të nditën, po ato nuk nimojnë ty mu bo... Nimojnë me dashuru ma bukur. Po, dashni, po, edhe dashuran, knoqër, aty knoqë shpirtin, po... Ajo që ka lexojmë dhe marim gjatë jetës, është një formë ose metodologi që na orientuar me pas një mendim kritik për me i paramendu veprime tona të sarmës. Unë e përmenda rrasin të emë personal, e ndërlidha me atës e qka e kompa une që ka më arsi problematik e kësa e shëshri e në fushën të emë,
për shkak të përdorimit të madh të rrjeteve sociale etj. Kjo nuk është që është një ide briljante, po megjithatë është një ide që kam shërbuar mua personalisht, po edhe shoqërisë. Domethënë, nuk është diçka që më thon ka pas fat madh, po është diçka që bazë informatave që e ke marr, edhe problematikave që e ke pas që po shfaqen në përdorimin e TikTokit, e Instagramit, e moshës shumë tol të fëmijëve që po kanë qasin këto platforma, po shfaqen rregullimet të ndryshme të personalitetit, cilat më herët nuk kanë qenë, nuk i ke pa, nuk i lexu, po tash mundosh ti me qenë njëri prej atyre që i prin. Edhe kjo konsideroj që është ajo që na shërben prej kësaj që lexojmë. A bosh milioner? Se di. Shumë është relative. A shumë është relative. Duket se të kam po hartu, po. Të kam kallzu. A ta kam qelu? Ma ke qelu një dimension. Po. Po du me kallzu që për shembull, na tash kena fillu mi thirë senet me emra të ndryshëm. Po. Bulizimi, që shdo që ta thrasim tash që është aktuale dhe po flasim për të regullisht, në baza ditore, javore, në çdo hap të jetës tonë flitet për te, ka egzistu edhe kur kam qenë në fëmi. Po. Po na nuk e kena kemi në dligju. Në shoqnin tonë atëherë nuk ka egzistu kjo si fenomen, nuk o fol për atë punë. Po të ngucin shokt, e ke ngutë si të nesrit edhe është harru, nuk është diskutu edhe nuk është dhënë kjo vëmendje që i e për cëtë. Kurse, ose për shemull, alergjit e ndryshme, cilët sot i kena, dikush më pluhon, dikush që ka dihon në këta, në ta, gjyshra tonë nuk e më pas alergjia, ka pas në i kush gjyshin që ka pas alergji. Laktoza, gluktoa, kanë egzistu për para për laktoza e këto, kanë pas njërë. Kanë intolerancë, laktoza, te i fëmi, kur kom qeve s'kina di që shme emru. Mirë, përbes ma tem të kompliku me zdi, a kemi pas në i kush. Zonja. Po shpresoj që nga ka marrë vesh në i kush. Po rëndësi, mirë, rëndësi, nga polë, diqka. Mira, është... Veç Abdulla Kokaj, në kamar... Jaja Kokaj, jo Abdullaj. Jaja Kokaj në kamar vesh. Kolegu i në. Shembul, nëse dikush i ka mërrit disa gjona prej, do me thonë, zeros në shumë sukses, edhe thot që kështu, edhe janë shumë njerës, unë jam i prirur me ju besu. Apo një pyetje fundit personale. Ky që je sot, je për shkak të fatit, apo të përkushtimit, angazhimit punës? Nëse s'kisha punu shumë tepër, nuk kishë qenë që ky fati i mirë, kishë qenë fati i keqë. Do më thënë ti e ke po vetë fatë. Po, kisha thonë, jëmë pa fatë, unë s'kam fatë. A realisht është si, shme thonë, rjedhoj e punës shumë të modhe, edhe e gjonave që i mësonë, do më thonë, për mësë me u dorëzuas njëherë, për me u përmirësu vazhdimisht, për me u marrë dhe me shëndet, me fitness pak, që me posë energji ma shumë, për mësë me javnu veshin dekurajimeve, fjallëve të këshia, lofëve të falë. Do me thonë, nuk i atribuan fatit, mirë po punës që e ke bërë vetë fatin. Antigona? Unë e dyjave bashkë, Resul, mënoj që fatit gjithësësi duhet me të pri, kurse ti duhesh me punu, normalisht unë e të ratë ku gjithë sfitojmë, edhe astrologia këtë thotë, na i kemi predispozitat me taku dikon në një, kure kemi Venerën mirë, ose e kemi në një pozicion të bukur ose në një shpi ku Venera në bjen pare ose ku Venera në bjen fatë në dashuri. Kusë është kjo Venera? Venera është e planeta ma bukra. Mirë po të nëse rënë shpe dhe këshur filma, kemi dashuru në atë protagonistin kryesor të filmave, nuk kemi dalë në rrugë dhe me gjithë fatin tonë. Kjo është edhe astrologia. Duhën na me i kry, sepse e kemi motoriken. Ose edhe kur e qenë dikon në rrugë e krasër me ato s'duket i njëtë. Nëse e kemi... Me i pri fatit. E kemi motoriken, na jemi të kryum si qenje, të cilë duhet me dalë, me punu, me dhanë kontributin ton për njerëzimin, për universin, për fmit, për çka do. Kurse fatin, nuk e besoj që dikush mundet me thonë edhe... S'kisha guxu kur njët me thonë që e kena ndorë. Sepse unë e njofë shumë njerët të cilët kajnë pas fatkeci të mba. Me bomi e thonë të shatun e ti e ke fajmë se e ke përjetu këtë fatkeci. Oke. Kaltrina? Unë mendoj që duhemi me shrydzu ato që i konsiderojmë momente fatlume edhe personat cilët i takojmë në ato momente, por me gjithat rezultuati është
te na. Edhe kjo... Edhe ata persona i ka sjell fatin. Po, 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 mandej, se përseri. Si vendosti me u qas situatës. Edhe pers... Po jap një shambull, prap konkret që me konkretizu. Unë kërë kom fillu punë në RTK, kemi fillu bashkë, dhe me thonë, ti ke qenë redaktor në atë ko, shumë i njohën, shumë profesional në atë ko. Unë kom qenë njëra prej vajzave treja që ka marrë dhe më punë, dhe me thonë. Për mua, ajo ka qenë fatë. Me marë përvoj prej një gazetari me aqë përvoj sa ke qenë te, po atë fatë e kam pasë dhe shumë tjerë, por nuk e kanë shfrytzu njëjtë, apo jo? A, oke. Mirë, e vërtetë është kjo. Kësëri interesantë, më ktheu 2-13 vjetë mrapa. E kujtoj edhe konkursin, kur ka qenë në konkurs. Shambull konkret? Po. Virus, a je me fat, a si je me fat? Absolutisht. Për këmisha e morën vesh që si e konë. Që e kita ku resurin, apo kështu? Ashtu ka qenë shkruar. Po, unë jam falenderus për fatin cilin e kam. Jam falenderus shumë zotit, i cili sëd më ka taku me juve, edhe e këna nda këtë muhabet cilin kush se ka morë vesh që a këna folë, që ka qenë këtë keqëti, që që kusë, e fatë për mu që në paneli pa ta dyzoja kej për mija. Qive, mos e thuaj me gojën plot se ka plot që na marrin vesh. Edhe kur ne se marrin vesh vetën, nështë. Po kjo është fatin fatisht. Ata që kam pas fatin me na po, ndoshta na kanë marrë vesh. Ok, faleminderit shumë. Do ta bëjmë një shkëputje publicitare, kthehemi përsëri në studio.
to celebrate. No chocolate-covered candy hearts to give away. No first of spring, no song to sing. In fact, here's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true, made up these three words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my. No summer sign, no warm July, no harvest moon to light one tender August night. No autumn breeze, no falling leaves, not even time for birds to fly to southern sky. No Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is to also new, to fill your heart like no three words could ever. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my. Faleminderit Diana Toska, faleminderit Bendi, faleminderit për një nga perlat e muzikës botërore. Kënaqësi që e dëgjuam këtu sonte dhe e transmetuam tek audienca. Faleminderit. Mirë, është momenti që t'i falenderojmë sponsorët. Nga sonte na bashkohet edhe një sponsor i ri në Libero. I urojmë mirëseardhje pjesë Alpi Royal e prodhuar në laboratorët zviceran. Alpi Royal është i vetmi produkt origjinal i certifikuar me këtë logo.
Përbërja e saj është tërësisht naturale, nga bimë të përzgjedhura specifikisht për shpejtimin e metabolizmit, ngopjen e stomakut dhe e cila shkrin dhjamin aty ku është nevoja, sidomos në pjesën e barkut. Kjo pije është për të dy gjinit dhe mund përdoret që nga mosha 15 vjeqe. Me përvojën e vetë, shumë vjeqare në fushën e dobësimit, stafi i Alpi Royal ju ndjek dhe ju këshillon në çdo hap të procesit tuaj deri në arritjen e qëllimit. Me Alpi Royal, deri më tani, mira përdorues janë të kënaqur. E falenderojmë Alpi Royal. Po ashtu, falenderojmë kompaninë Dream Risen. Dream Risen prej 10 vjetësh operon në Düsseldorf, ndërsa tani ka hapur zyren edhe në Kosovë. E veçanta e kësaj kompanie është se do të ofroj çmime standarde në çdo sezon. Me Dream Risen, nga çdo destinacion, mund të udhëtoni për në Prishtinë, Shkup e Tiranë. Dream Risen ju siguron fluturime e pushime anë mban botës. Faleminderit Dream Risen. E falenderoj edhe ujin Rrugove që bashkullton me ne edhe në këtë sezon, ndërsa ne jemi shumë të lumtur që përcjellim në vazhdimësi tek ju vizionin e kompanisë Rrugove, e cila ju asjell natyrën e bjeshkëve të Rrugovës brenda shtëpive tuaja në Kosovë apo kudo që ju ndodheni dhe konsumoni atë. E pifshi për shnet, e pifshi për shnet virus. UPay Card është kartel prepaid, Mastercard pa llogari bankare, pa mirëmbajtje mujore, pa provizion. Përdoret për blerjet në çdo post, si dhe për blerjet online brenda dhe jashtë Kosovës, e ju gjithashtu duke blerë me UPay përfitoni bonus apo cashback për blerjet në bizneset të cilat kanë marrëveshje me Western Union. Gjatë muajit tetor, në fakt tashmë jemi në muajin nëntor, gjatë muajit nëntor, për çdo blerje të parë ju do të përfitoni 10% cashback. Faleminderit shumë Western Union. Kurse për buzëqeshjen tuaj, por edhe për çfarë do që keni nevojë për shëndetin dhe mirëmbajtjen e dhëmbëve tuaj, për kujdeset Klinika e Kirurgjisë Orale Ardent. Me një profesionalizëm super të lartë dhe higjienë maksimale, Klinika Ardent kujdeset për dhëmbët tuaj në mënyrën më të mirë të mundshme. Faleminderit shumë, Ardent. Falenderojmë po ashtu edhe qendrën e Donin, e cila është pjesë e sponsorëve tonë dhe posedon rreth 30.000 artikuj nga brendet më të njohura për sektor të ndryshëm si suvatim dhe ngjyrosje, vegla pune, ujë dhe nxemje, elektrik, kopshtari, sanitari dhe produkte shtëpiake. Faleminderit shumë, qendra e Donin. E falenderojmë Golden Eagle, që është lider në Kosovë për pijet energjike dhe është simboli cilësisë dhe shijes së përkryer, jo vetëm në Kosovë, por Golden Eagle është produkti kosovar më i eksportuar në gjithë botën, duke qenë i shpërndar në më shumë se 30 vende të ndryshme të botës. Faleminderit shumë, kompania Frutex, që edhe në këtë sezon udhtojmë së bashku. Jemi në kohë festash, prandaj e falenderoj Birën Morea që është për pjesën e që është bërë pjesë e sponsorëve të emisionit ton. Bira Morea është bira më e re vendore dhe tashmë gjendet në treg me çmime promocionale. Faleminderit shumë Bira Morea. Kurse në fund, si gjithmonë, e falenderoj Giox që sa herë që un jam në Libero më furnizon me këpuca. Faleminderit Giox për këpucat cilësore që mi dhuron. Ta pra ishin sponsorët, i falenderoj të gjithë. Virus, në fillim e menduam tavolinën më të vogël, por siç duket duhet ta zgjeroj tavolinën. Patjetër që po, është fat. Është fat. Është fat, bre. Është fat. Gjithçka lidhet me fatin. Zonja, me fatin e kemi sonte. Mirë, zonjave, nga java e kaluar kemi vendosur të japim edhe Golden Eagle. Po besoj që jeni më në disponim, apo? Ujë Rrugove dhe Golden Eagle, tri orrim këtu. Kemi mbritur në pjesën e dytë, kemi të ftuar një personazh. Personazhi jon është mjaft i veçantë, na vjen nga Republika e Maqedonisë së Veriut, mirë po ai në fakt është një nga ata personalitete që ka bërë histori, sepse pas më shumë se 70 vjetësh është kryetari i parë i zgjedhur i komunës së Kërçovës. Kam kënaqësinë që sonte e kemi në studio Fatmir Deharin. Kryetar, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, mirë mbrëma gjithëve. Kënaqësi që ke gjetur kohën, kërkojmë falje pak vonë, ke patur një ditë të gjatë, mirë po
jemi drejt për drejt në emision dhe koha është kjo. Si do qof, falenderit për ftesën, për mundësin që me jepni këtu në këtë televizion të mrekullueshëm. Unë tash në prezentimin tuaj që jeni nga ata personalitete që ka bërë historin dhe që përmendet në fakt në Republikën e Maqedonisë e Veriut. I pari kryetari zgjedhur në Kërçov. Pse të ra fati ty, pikrisht ti është kryetari i parë, se sot për fatin po flasim. E para punës o kam një fat mirë. Fat mirë. Kështu që i kombinim fati dhe e mira. Si do qoftë, mendoj se historia u takon qytetarve, qytetarve shqiptarë në përgjithsi, mendoj që nga ishu e Slavia, me që kemi jetuar një periud gjatë kore një federatë saktuar, dhe sakrifica e gjithë atyre brezave që kanë kontribuar, që kanë ndihmuar, që kanë rrezikuar në periudat të ndryshme kohore. Dhe Kërçova kthehet aty ku e ka pas vendin. Në fakt, dhe në fakt, në këtë rast mund të jem unë me fat që të zgjidhem i pari shqiptari asaj komune, pas një periudhe gjatë kohore që pas luftës dytë botërore dhe më herët mund të jem kryetari i pari zgjedhur. Dhe kjo është ajo historia jonë, pra është gjaku i derdhur, pra dëshmorët e kombit, të burgosurit, pra brenda gjithë këtyre viteve gurbeçarët tanë të cilët kanë kontribuar në vazhdimësi, jo vetëm për një periudhë, por periudhat gjatagore, vetë fakti që kanë marrë rrugën e mërgimit është një sakrificë, dhe në çdo aspekt, gurbeçarët tanë janë ndër kontribuesit më të mëdhenjë. Dhe kanë bërë historinë. Dhe në këtë rast, dhe me Kërçovën në fakt për t'i veçuar ato, në që se keni arritur t'a përcjellni nga diaspora, arriti një numër i madh i qytetarëve tanë për të votuar, pra kandidaturën time në vitin 2013, dhe e bërën historinë në fakt, ose Kërçovës i dhanë vendin e merituar në hartën gjeografike. Për audiencën që ta shpjegojmë, cila është specifika e popullësisë Kërçovës në raport me Maqedonët dhe Shqiptarët dhe të tjerët që jetojnë aty? Gjithmonë qytetarët Shqiptarë kanë qenë shumicë në qytetë. Por fatkeqësisht në periudha ndryshme kohore, dikimi politik ka bërë një ndarje të atillë që banorët Shqiptarë i ka lënë anësh në një kuptim, duke ndarë politikisht këtë komunë në komuna më të vogla rurale. Në komuna më të vogla rurale dhe gjithmonë kanë qeverisur me komunën urbane. Dhe në regjistrimin e fundit që ndodhi tani, për sëri qytetarët shqiptarë janë shumicë në atë qytetë, mbi 55%, nga të cilët një pjesë e konsiderueshme janë për sëri në diasporë. Po me gjitha të dhe qytetarët rezident që ka e mbrënda qytetit, janë mbrënda kësaj komune tani më janë shumicë. Kemi edhe qytetarë turqë, romë dhe të tjerë që janë në një numër më të vogël, por vlen të përshëndeten me që edhe pjesa dërmuese e qytetarëve turqë dhe romë kanë qenë mbështetës të tre mandateve në fakt me që tani më jam në mandatin e tre të qeverisës ati qyteti. Kosovarët, tash duhet të them kosovarët, sepse jemi në Kosovë, mirë po bashkë me ju e kemi patur të njëjtin fat në ish Jugoslavi. Mirë po pastaj si kur undam, dhe tani ne jemi shumë të vëmendshëm ndaj zhvillimeve atje, ndaj të drejtave të shqiptarve, dhe na gëzon çdo informacion, çdo lajmë i mirë si zgjedhja juaj. Mirë po sot, pas kaq vitesh, si janë të pozicionuar shqiptarët në vendin e vetë në gjitha ato komuna ku jetojnë në Maqedoni? Me vetë faktin e diskutimit tonë këtu në këtë studio që fletë për herë të parë një kryetar shqiptar, një qytetar shqiptar në një komunë e cila rikthehet në duart të qeverisë së sonë, është një argument, është një fakt i të arriturave tona atje. Me këtë duka të them që për posë gjirave në aspektin e ndarjes teritoriale, tani më nuk qeverisim ne vetëm me komunën e Kërçovës, por qeverisim edhe komunën e Strugës dhe komunën e Qajirit në Shkup, një komunë urbane dhe mjaftë e rëndësishme qyteti i vjetër i Shkupit apo Dardania e dikurshme.
në aspektin teritorial, pastaj edhe komuna e Saraj si një komunë mjaft e rëndësishme në Shkup tani më që merr një hov zhvillimi tepër të rëndësishëm. Për post tjerave, sot në qeverinë e Republikës Maqedonisë së Veriut kishim një mbledhje të rëndësishme ndërmjet dy shteteve tona në fakt Republikës Maqedonisë së Veriut dhe asaj të Shqipërisë. Dhe në brenda pra institucionit qeveri, pra edhe ministrat shqiptar të cilët përfaqësojnë tani më partitë politike në pushtet, flisnin gjuhën e bukur shqipe, po ashtu edhe nga pjesa tjetër qeveria e Republikës Shqipërisë. Pra gjuha shqipe prezente në gjitha institucionet apo në institucionin më të lartë, siç është ekzekutivi, qeveria. Përdorimi i flamurit kombëtar, do të keni rastin që të më vizitoni në qytetin ton, pra do të shihni flamurin kombëtar shqiptar përpara godinës apo objektit të komunës Kërçovës. Pra gjë që mund në një mënyrë të bëjë një krahasim që këtu në Republikën e Kosovës, Republikën tonë kemi një flamur tjetër në kuptimin shtetëror, ndërsa ne përdorim flamurin kombëtar në institucionet tona. Pastaj përfaqësimi i drejtë dhe adekuat i shqiptarëve është krejtësisht në një nivel tjetër. Unë do të rikujtoj detyrën time të parë të pas luftës në vitin 2002-2006, kam qenë zëvendës ministër i brëndshëm në Republikën e Maqedonisë dhe në atë periudhë kohore jo më shumë se 300 deri në 350 policë shqiptar ishin në gjithë atë republikë, ndërsa sot flasim për mira policë shqiptar. Dhe në të gjitha institucionet, qoftë ato lokale apo qendrore, pra përfaqësimi është krejtësisht një situatë tjetër. Pastaj një pjesë e madhe studentëve të kohës ish Jugosllavis kanë bërë studimet këtu në Prishtinë, por edhe të shkollimit të mesëm, në mungesë të arsimit pra nga i mesëm deri tek universitar, dhe sot kemi një situatë krejtësisht tjetër, pra kemi dy universitete publike, është Universiteti Tetovës dhe Universiteti Nën Tereza në Shkup, duke mos i përjashtuar pra dhe institucionet tjera private, universitetet tjera private. Mendoj se krejtësisht jemi në një situatë, në një stat tjetër të zhvillimit të, apo avancimit politik të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë Veriut. Pra në aspektin diplomatik kemi ministrin e punëve të jashtme Bujar Osmanin, ministrin e financave Fatmir Besimin, pra institucione që por ne kanë qenë krejtësisht të huajsuar apo larg shqiptarëve. Po du me e pyet diçka tjetër, do më thonë po flet në nivel të përfaqësimit nacional. Unë jam i tharë i seneve të vogla. Ju jeni në mandatin e tretë në si kryetar. A mund është më të regu sa so ka ndryshur gjendja për mirë e qytetarëve shqiptarë në komunën e Kërçovës? Pas parasysh që edhe atje shumë pak shqiptarë kanë mejtë, kanë ikë prej aty. Nuk ka migracioni... rrugë, nuk ka kanë munges të infrastrukturës, të kasa në vetjera. E dim, tash përfaqësimi nacional është bo si rezultat i marveshjes Tohrit, është bo si rezultat i luftës atje ka kalu. Po flasim në nivel rafsh. Ju, kur shkoni në shpe, në mramje mas orarit punës, a njihni rahat me punën edhe me ato që ja ofroni qytetarit, shqiptar, maqedon, turk, ashkali, bosnja, ata që jetojnë e cilt ju e keni nderin, përveç tjera, sepse... Sigurisht. Përveç tjera, është privilegji madhë me qenë kryetari një komune. Por, është të mbi gjitha, është një përgjithësi, është një përgjithësi. Jam i tharë në gjashtëm si kur ju, pra që gjithmonë nisem nga e vogla për të bërat të madhen. Dhe është fakt, shpesh në bashkëbisedim me qytetarët, por edhe me ju, them për ta parë detyrën time, gjithmonë bëj një reflektim duke dal nga vetja, duke parë Fatmirin si qytetar të rëndom të ati qyteti, dhe jo si kryetar komune dhe pastaj për të folur në atë superlativin e të bërave të punve. Por me gjitha të, për punën time, për punët tona lokale, apo për rritjen e standardit të qytetarit në atë komunë, në përgjithësi duke nisu nga gjitha të kërkesa që ato shfaqin për para institucionit komunë në tre mandatet, në dy që i kemi lënë dhe në tretin që jemi duke e bërë, përgjigja më e mirë dhe t'ishte nga vetë qytetarët, por me gjitha të edhe ju me që flisni për rruge rrugica apo projektet cilat kanë bëjnë me pushtetin lokal. Unë dhe të bëjnë një loj krahasimi, jo përsëri për të nxjerrë vetën në sipërfaqe, në asnjë mënyrë, por mandatin e parë kemi fituar
Pra në një betej etnike, mund ta quaj, shqiptar dhe madje duhanas dhe kishim... Dhe luhet në shumicën e, në po, shumicën e komunave atje luhet karta etnike. Kishim, po, ishte rasti i parë dhe u mobilizuan të gjithë qytetarët shqiptar dhe fituan me një dallim dikun 2000 vota. Ndërsa në mandatin e dytë, për pos votave shqiptare, patëm vot edhe turqve romve, si që përmenda më herët, patëm vota edhe nga komuniteti Maqedonas. Dhe ky dallim, tani më nuk ishte 2000 vota, në mandatin e dytë flas, ishte mbi 8000 vota. Që në një mënyrë është një reflektim i të kënaqurve nga këndëve shtrim, edhe mandati i tretë që nuk është i lehtë dhe në këtë garë zgjedhore nuk ishte vetëm Fatmir dhe Ari si kandidat, por kishim edhe një kandidat tjetër i mbështetur nga partitë opozitare shqiptare, po edhe nga vetë partia nga e cila aderoi unë, dhe përsëri kishim një dallim në fund mbetëm dy, unë dhe kandidatura e partisë Maqedonase, dhe është një tregues për mendimin tim, tani flas për të bërë atë analizën krasimore të tre mandateve, ku qytetarët na kanë mbështetur, dhe fakti tjetër ardhja e mërgjimtarëve, që është edhe ajo një lloj dëshmie. Por megjithatë, unë vlerësoj këtë që thatë shumë ju, dhe përpiqem që jemi përpjekur në fakt me shumë përkushtim, me që mandati i parë ka qenë shumë i vështirë. Po tani janë të gjitha prioritetet në kuptimin e ndërtimit të... Tash ajo, edin si për mendimin tim, unë do ju bëj një ftesë për ta vizituar atje, drejt për drejt dhe për të marrë mendimin dhe qytetarëve dhe për të parë atë që kemi realizuar. Qoftë në aspektin rural të ndërtimit dhe zhvillimit të fshatrave, vendbanimeve rurale. Në këtë aspekt ne mund të pyesim, po jemi të mangë në informacione sepse nuk mund ta dim situatën si për rrugët e Prishtinës. Sigurisht tani nuk dua ti kundërvijem në asnjë mënyrë se më pëlqeu fakti i nisjes, me që është shumë korrekt, ne duhet shohim gjërat e vogla atë që tha sa mzen gjumin natën nga ajo që jam por kemi kresisht një stat tjetër të zhvillimit edhe urban edhe rural në kuptimin e ujësielsave, kanalizime, rrug, rrugica, ndryqim publik e këshu me radhë, ndërtim shetë, kala e qytetit. NATO, tash me full na për kanalizime, liberalizim kështu, vizave. Liberalizim vizave. Okay. Me gjithat të gjithat ja vlend për mëndën të arriturat politike me që ne ju e dini për, vetëm për një fjalë roft Kosova Republikë dhe kemi përfunduar në burg. Tani së mund t'i mohojmë të gjera për, se duhet të kemë bishmëri së pagu brezë i ri. Kur folet për avancimin e drejtave të shqiptarve, unë kujtoj nga vitet 90-a hapjen e Universitetit të Tovës. Më kujtohet profesori Fadil Sulejmani që ishte rektor atëherë, apo i mandatuar dhe me protesta e kanë hapur atë universitet. Pastaj erdhi ajo zgjidhja një universiteti Evropës Jugëlindore, e tjera, e tjera. Dhe gjithashtu lufta që e përmendi virusi, gjitha këto, marveshja e Ohrit, po sot, sa janë vërtet të integruar shqiptarët në shtetin Maqedonë, sa janë tet formues. Kjo është dilema. Apo është shumë qka simbolike? Tani, me që përmënda pak më herë të rikëthejmë në të njëtën temë, përmënda sot dy qeverit, mbledhjen në ndër qeveritare mes dy shteteve. Republikës Shqipërisë. Teknikisht kjo është në rregull, po ju si e ndjeni? A jeni vërtet shtet formues apo akoma jemi... Fakti përdorimi të gjuhës shqipe në institucionin më të lartë, ekzekutivi, qeverinë e Republikës Maqedonisë Veriut, kryetari kemi edhe Talat Xhaferi. Është një argument të lumtë, po sido që të jetë, ligji, fuqizimi i shqiptarëve nëpërmjet sjelljes së ligjeve, unë mendoj se këtu janë të arritura që ju përmendni për shtet formësinë apo shqiptarët pjesë e atij shteti dhe mbi bazë të kushtetutës nga burojnë ligjet. Pastaj pjesa tjetër, përsëri kryetari i parlamentit është një arritur historike, por megjithatë këto janë marrëveshje politike që sot janë dhe nesër janë, nesër mund të jetë dikush tjetër, mund të në një marrëveshje tjetër edhe një nga komunitetet më të vogla turk që të përfaqësojnë në një nga këto institucione, por megjithatë pjesa e sjelljes së ligjeve ku kemi gjuhën shqipe, universitetet, përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, darjen territoriale siç përmenda territorin, kemi qeverisin me komunat, janë faktet cilat flasin për avancimin politik të shqiptarëve në atë vend. Sigurisht o mund edhe të avancohen dhe më shumë, ka hapësirë për avancim pa tjetër, po me gjithatë unë konsideroj
gjithmonë flas nga ajo që edhe ndëgjoj nga qytetarët, nga opinionin të ndryshme, që shqiptarët tani më janë pjesë shtetë formuese e asaj republike. Për situatën Kosovë sigurisht jeni informuar, jemi në një pikë mjaft delikate, mirë po nuk po flasim për Kosovën. Ka rrezik Maqedonia që të eskaloj? Apo e ka te kaluar këtë konfliktin? Për mendimin tim, tani më ne jemi pjesë e NATO-s, se përmendi virusi, jemi pjesë e NATO-s. Maqedonia ka disa vite që është antare plot e NATO-s, dhe tani më një hap para drejt bashkimit evropian, me që zgjidhjen e kontestit me Bullgarinë, edhe pse akoma ka telashe të natyrës, por të kësaj natyre, por me gjithatë, gjithë kjo vlerësoj që ka krijuar një stabilitet rëndësishëm të sigurisë dhe politikë mbrënda ati vendi, por edhe reflektohen edhe mbrënda rajonit, me që tani më bashkë me Republikën e Shqipërisë shpresoj të haprojmë sa më shpejt drejt integrimit të bashkimit evropian. Për momentin, situata e sigurisë dhe në përgjithësi politikë është mjaft stabile, dhe pse, si gjithmonë, në një vend demokratik, partitë opozitare luajnë rolin e tyre konstruktiv dhe destruktiv herë pas here, por është sigurisht detyrë opozitare ajo që të bëjnë punën e tyre, por me gjithatë nuk ka një rrezik të konsiderueshëm, edhe pse edhe për mendimin tim, edhe Kosova mund të t'ja dali me këto probleme që unë nuk do t'i vlerësoj shumë të rrezikshme. Kryetar, faleminderit shumë për këtë pjesë të parë. Në pjesën e dytë do të kalojmë në, themi kështu, tema që lidhen drejt për drejt me ju personale. Do ta bëjmë përmes fotografive dhe të shohim se çfarë kujtoni ju nga fotografitë që kemi përzgjedhur. Nëna. Në moshë të re, bashkë me babain, nëna është e ndjerë, kanë ndruar jërë në vitin 2009, janar. Babajnë e kam akoma gjallë, janë moshatar, ajo është 82 vjeç, nëna ka ndruar jetë faktikisht para 13 vjeç. Në këtë periudhë kohore kanë jetuar në Beograd, fotografia është dikun pas lindjes time. Dy prindë e mi, ne jemi 4 fëmijë, unë jam i vogli, vllau i madh është në Zvicër, gurbeçar rreth 40 vite. Pensionohet vitin e arshëm dhe kthehet në shtëpi, në Lozanë të Zvicrës. Dy njerëzit më të çmuar të ne 4 fëmijëve dhe dy motra që i kam, dy kratë e mi, kanë bërë shumë, kanë kaluar periudha të rënda, si gjithë prindët tanë, me vështërsi, janë kthyer në vendlindje, na kanë mbështetur. Kam përjetuar edhe gëzimet nga ne, kam përjetuar edhe vështërsitë e tyre, sidomos nënën e veçoj pak më shumë, edhe pjesëmarrjen time në luftë e ka përjetuar shumë rëndë. Familja Dehari Dibni është familje e njohur, do të thonë, e rajonit, po ashtu edhe familje e individve të shkolluar, etj. Në këtë aspekt, prindrit tuaj, ku gjendën në mesin e familjes Dehari? Nuk kam pasur fatin të shkollohen. Nuk kam pasur fatin të shkollohen. Por për fatin tonë kanë qenë nxënës të mirë në shkollin fillor. Nëna nga klasa e parë ka kaluar, është avansuar në klasën e tretë për shkak të shkatësive që ka treguar në atë periudhë. Kanë shkrim lezim përveç gjuhës shqipe dhe gjuhën maqedonase dhe sërbe kanë shkruar dhe lezuar dhe kanë folur për shkak një pjesë të madhe të babai që ka punuar në një nga firma ndërtimore të ish Jugoslavisë Beograd Kongrap. Pastaj kanë jetuar dhe dajtë e mi atje, pra kryesisht gjithë familja më e afërt. Po me gjitha të prind të përkushtuar për të na mbështetur në punët tona, në shkollime, në dashuri që është mbi gjitha mjaft me sakrificë. E kanë përjetuar edhe nëna kur jeni zgjedhur kryetar? Jo. Nuk ka qenë? As, kam qenë edhe një mandat të kryetari një komune rurale, para se bëhet bashkimi i komunës
së Kërçovës, komuna Oslomes. Vitin 2009 jam zgjedhur në mars, nuk për fatin e saj dhe timin ka ndryshuar jetë janar. Faleminderit që kujtoni prindrit. Kalojmë tek fotografia tjetër. Fëmijët e mi, Delfina, e studente këtu në Prishtinë, në Universitetin AB, studion dizajnin e modës, viti i fundit. Denisa me gjyren e kuqe kam dhe sonte këtu, bashkë me ju, pashtu studion në Prishtinë, viti e dytë ekonomi. Dhe Aldrini është nxënës në gjimnazin e Kërçovës, Drita, vitin e tretë, janë tre fëmijët e mi, vajza e madhe më ka lindur 4 muaj para se fillon 5 muaj lufta e vitit 2001, vitin 2000 shtator, dhe 4 muaj e gjysë e kam lënë këtu në Prishtinë dhe unë i kam thënë vetëm një fjalë në djep, babi para se vjen ti në jetë ka nisur punë me shokët e ti dhe duhet të vazhdoj. Momenti më i vështirë, ndër më të vështirë të jetës. Tani ma jo në të nëbylli studimet, është rritur, kam jasë sukses. Më bënë përshtypje që studiojnë në Prishtinë. Të dyja, po. Cila është lidhja juaj me Prishtinën? Shumë. Kam ardhë fëmi, 16 vjeqë, në gjimnasë, në shkollë të mesme. Pastaj kam bërë studimet, kam njoftuar pranverën, jam martuar, kam punuar në gjimnazin Gjevdet Doda, kam qenë edhe asistent i profesorit të për të respektuar, nuk e di ashtë gjallë, Hysen Rakovica, në Universitetin e Prishtinës. Pra, pjesën e rritës time, rinlindjes time, e kam e Prishtinën, shokët, pra miqët e mi, shokët e luftës, kam dhe shokët më të mirë që edhe kanë rënë dëshmorë, pra, kemi qenë bashkë në këto aktivitete, protestat e vitit 1997. Krijon emocion Prishtina thjesht, gati se e llogaritë sikur vendlinje ime. Vjen shpesh? Kam ardhur shpesh, kotë fundit, sa rri dot. Nuk arri dot për shkak përkushtimit punës, por vi. Vi dhe kam dhe një përgjigje shpesh miqve, shokve, në të vetëmin vend, nëse edhe dathur dhe të kësha ngelur, dhe të filloja prej filimi dhe pak kur farë frike për të zhvilluar. Më jep një emocion veçan, më jep një vrull, një elan të veçan Prishtina. Pra, kam pjesën më të bugur tjetës. Si kryetar që u theqni një komunë dhe një qytet tani, kur vinin Prishtinë, si ju duket? Ndryshime ka, ju që vini moral i shini, po si ju duke të Prishtinën? Tani unë shohë me një ndryshim të madhë Prishtinën, është zhvilluar mjaft, është zgjeruar mjaft në aspektin urban, ka përpjekje për t'i dhe një funksionalitet, me që në përgjithësi Kosova është një teritori ngusht, Prishtina sigurisht si krye qytet, ngarkohet edhe me migracionin që ndodhë në brënda Kosovës, nga viset qira, nga viset rurale, por edhe nga viset urbane drejt krye qendrës. Por, me gjitha të, unë vrej një ndryshim mjaft të madhë Prishtinës, në kuptimin e zhvillimit, në kuptimin e filozofisë urbane, me që nuk është e letë. Kam dëgjuar shpesh që nuk arrin të shfrytëzohet bugjeti komunës, barten jetën nga vitin vit, këtu nuk e di pse ndodhë kjo, nuk e di pse ka ndodhur kjo, se tani më kemi një kryetar të ri dhe nuk mund të apërcjellë këtë situatë. Unë vlerësoj në shkathësit e gjdo udhëheqësi, qoftaj në pushtetin lokal apo qendror, kryetar komune apo minister, në shfrytëzimin e mjeteve bugjetore. Dhe unë uroj që kryetari aktual të bëj këtë, të shfrytëzoj mjetet bugjetore në interes të qytetarve, në interes të arritjes projekteve që edhe virusi përmendi më herët për Kërçovën me cilën do t'i veçonim në këtu në Prishtinë. Por
unë në përgjithësi situatën në Kosovë, në zhvillimin e infrastrukturës në 20 vitet e fundit, apo 20 vitet që lem pas se shof mjaft avansuar. Pra, vet fakti autostradës që nisemi nga Shkupi deri në nga Hani Elezi deri në Prishtinë, flet për një autostradë me standarde mjaft të larta, por në përgjithësi kam ecur edhe në pjesë të tjera të Kosovës dhe padyshim kjo është një zhvillim. E mbajta në mend duket emri i bashkëshortës suaj ishte Pranvera, Pranvera po. Sepse mu lidh me atë këngën Pranverën në Prishtinë. Domethënë ti e takove Pranverën në Prishtinë, shkove në Kërçov. Po ke frikë se dy gocat do të vinë në Prishtinë tani do të veten? Ajo zgjedhja e tyre, ata do të vendosin vet nga unë e kanë. Po në Prishtinë nuk ta prishin qefin, domethënë. Absolutisht jo. Përkundra si do mbëj qefi, forcohet lidhja akoma më shumë. Kërçov Prishtinë. Por atë këngën Pranverën në Prishtinë paske me porosi. Lejen ka lënë te fotografia tjetër. Nuk e një Dibrani, duket Dibra është vendi ku linda e Prishtina vendi ku rilinda. Edhe në gjashëm Kërçova është vendi ku linda e Prishtina ku rilinda. Më thonë, vajzat e morën në bekimin e babës, kështu që edhe nëse rrinin në Prishtinë, mira puna. Mira puna. Nuk është keq. Jo, nuk është keq. Fotografia e radhës në uniform. Bartë Krasniqi, këthemi nga një betej. Bardhi është një nga shokët tonë të luftës që vjen nga Kosova. Vllau i Halim Krasniqi, Selim Krasniqi, Curri dhe Atomit, që kanë gjenë të gjithë të përfshirë në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, por edhe ajo e veçanta është edhe vllau i Xhef Ladrosit. Të gjithë vlezrit të kyqur në luftën e vitit 2001, në mbështetje të ushtrisë shqiptare kombëtare, pra një familje adhetare, një familje përkushtuar, një familje edhe nga familja Krasniqi, me një kontribut dhe sakrificë të jashtëzakonshme, por edhe nga familja Ladrovci, Xheva e Femiu, pra një familje e veçantë për kombin tonë shqiptar, familja Ladrovci, familje që kanë qenë mbështetës të shokut të tyre, Ali Ahmeti, që e kanë mbështetur në gjithë karrierën e tij, në veprimtarinë e tij, qoftë ilegale, që kanë vepruar më herët, si në luftën e Kosovës, pashtu edhe në luftën e Maqedonisë. Por e veçanta gjithë saj është që Bardhi është një djalë që na ka bashkuar si gjatë luftës edhe tani më sa vite pas luftës. Pra një djalë i mrekullueshëm, mjaft i ndërtuar, një trim, një njeri i zgjuar, strateg lufte në moshë të re, këtu si që shifet këthemi të busjeshur, nuk e di tani nuk e mbaj mend kush e ka shkrepur forafin, jemi në hyrje të fshatit Shipkovic të Tetovës, në pjesën e malit Shar, ka qenë një gryk laku i Shipkovicës, një vend pik strategjike që pas kësaj beteje ne arritëm pastaj të vazhdojmë të ecim për para. Një duar trukitje, sepse gjithë rëfimin e ndërtuat për shokun tuaj, po ju, si e gjetët vetën pjese ushtrisë shirimtare, kombëtare? Pre nga? Tani, unë kam qeni kyqur në ushtrinë shirimtare të Kosovës, kam kontribuar, tash kontributi im nuk mund të krasohet me atë që përmënda të Bardhit apo të pjestarve të ushtrisë shirimtare të Kosovës, por me gjitha të jem pjesë kësaj ushtrie, jam përpjekur të ndihmoj si në zonën e Brigada 112 me Huka, vlen të përmend një nga shokët e mi më të mirë edhe gjatë kohë studimeve të organizimeve të protestave, por edhe të paraqitjes si ushtar të UÇK-s të periudhës më të hershme, Vedat Tahiri dhe komandantin e batalionit ton Gani Imeri bashkë me shokët. Dhe faktikisht kyçja ime në ushtrinë shqiptare kombëtare ishte si rrjedhoi logjike pastaj e pjesës përfshirjes në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Faleminderit shumë. Kalojmë tek fotografia tjetër. Çfarë
Përmënda më herët, Gjagjaj zbret nga autobuzi, vjen nga Austria, nga Viena. Pra, ushtari juaj përjetësisht, kjo është përshëndetja e përcjelljes pastaj të gurbeçarëve përsëri për në vendet nga ato vinin. Kjo është moment që u jam duke i pritur, pra 10 autobus duke zbarkuar nga mbar Evropa në Kërçovë. Moment mjaft emocional për herë të tretë. Për herë të tretë një mbështetje që për mendimin tim do mbërcjelli deri në momentet që do t'i mbyll sytë për në botën tjetër. Dhe atë që e them aty, në kuptimin e ushtarit, do të jem gjithmonë ushtari i qytetarëve të mi, por në veçanti i diasporës son, e cila ka sakrifikuar shumë. Ka sakrifikuar shumë, dhe ky është momenti që Gjagjaj zbret dhe unë jam duke i pritur. Në të tretë mandatet kam pritur gjithë ato mira qytetarë duke i përshëndetur dhe i përqafuar me dorë, dhe duke i përcjellur me dorë dhe duke i përqafuar njëkohësisht. Pra, ja... është mërgata jonë që në fakt, edhe njëherë dëshmonë për atë dhe dashurin dhe për sakrificën e tyre. Kemi pasur raste, vinë nga Italia, edhe nga Zvistra, edhe nga Austria, votojnë dhe kthehen po të njëjtën ditë. Pashkuar në shtëpinë e tyre. Edhe pashkuar në shtëpinë e tyre, dhe momenti që më ka përlotur është edhe një moment në Itali, e pyes një nga i kojshit e mi, them ku i ke fëmit, njëra vajza e moshës 10 vjeçare, dhe djali i moshës 6 vjeç, dhe thot i ka mbyllur në banes atje. Edhe sa rrita do të mbaj vetën, ja dhe tani më vjen të qaj, vjen mbyll fëmit moshës 10 dhe 6 vjet në Itali, vjen voton dhe kthehet të nesërmen. Sakrific. Ndërkohë, mërgimi është në fakt plaga e gjithë kombit tonë që nuk po gjeni ilaç. Edhe kaq vite pas luftrave, edhe në këtë shekull, po them, si është kjo situat me Kërçovën dhe kërçovarët, vazhdojnë të ikin, të shkojnë në diaspor. Përmendi edhe virusi, edhe ju e përmendët më herë, migracionit tek ne është shumë i hershëm rezultat tani. Po, po, apo vazhdojnë tani, kjo është... Dhe tani edhe vazhdojnë, me gjitha të nuk jo në përmasat si që ka tjenë para viteve 90-a, apo më herët, po sidomos vite 90-a edhe këndej. Pra kemi një loj stagnimi të quaj të përmasave të shprëngulljes e qytetarëve tanë, edhe pse tani më situata ndryshojnë, pra nuk janë shkaqe si kur kanë qenë, shkaqe politike apo të tjera, pra me gjithë përdrisa një pjesë e qytetarëve jetojnë një zhvendin që janë edhe martesa tani ato që bëjnë lidhjet familjare. Nuk është migracioni si që unë e mbaj mënd vlaun tim, do të shkoj për 6 muaj dhe do të kthehet. Tani më jetojnë atje, faktikisht jetojnë atje, por me shpresë që gjenerata e re të kthehen. Dhe detyra jonë, puna jonë, një nga detyrat kryesore që përsëri do ta lidh me ndërgjegjen. Një filozof thotë që ndërgjegja vlen më shumë se 1000 argumente. Dhe sa do që t'japim ne argumente për punët tona që bëjmë atje, përsëri është ajo ndërgjegja që ne ndërgjegjen tonë e dim se sa kemi bërë dhe sa s'kemi bërë, dhe sa ndërgjegja pastaj na troket për të bërë gjithshka, për të krijuar një qytet që ato e meritojnë, apo një shtet që ato e meritojnë. Dhe gjithë kjo unë vlerësoj që duhet të ndalet këtu, se sa e meritojnë ata. Për disa unë flasë për këtë sakrificë të tyre vetëm për të fituar qytetin e Kërçovës, mos flasë më tani për mbështetjen e luftës Kosovës për çlirimin dhe tonës, pra është dhe për ajo, pjesën e familjes se ajo, nuk është në sigurisht, diaspor. Është ajo që ne duhet bëjmë... Duke u nisur nga kjo fotografi. Maksimumin e të mundshme për të shëndruar situatën këtu krejtësisht ndryshe dhe për të asjellë meritën do të doje që... Si që meritojnë. Të mos ndodhë më kështu, po të gjitha ta që ju votojnë dhe të gjitha ta që janë mbështetësi tuaj tishin vetëm Kërçovë. Kemi një loj përmisimi të kësaj situate, për sëri dhe të bëjmë atë krasimin, analizën komparative,
Me që ishim tre kandidat në para një viti, me që ka tani më një vit është bërë në mandatin e tret, dhe në pjesën e parë, në ciklin e parë të zgjedhor, ne arritëm të kemi një numër mjaft të konsiderueshëm, apo nuk ekzistonte rreziku i humbjes së Kërçovës nga ne shqiptarët. Me që në rrethin e parë dolëm dikun baras me kundër kandidatin Maqedonas, unë dhe ai, dhe kandidati tjetër shqiptar kishin numër të konsiderueshëm të votave. Që flasin për një situatë tjetër. Përsëri po shkojmë tek etnikja. Flasin për një situatë, jo, ishim dy kandidat shqiptarë. Shqiptarë që janë ndarë votat. U ndarën votat dhe nuk kishim rrezik potencial për ta humbur komunën. Pastaj në rrethin e dytë, votat e kandidatit Pavarur dhe një pjesë e gurbeçarëve që përsëri erdhën, kaluam në EPS-i. Dhe ne atë që thash, ne duhet bëjmë çka mos për atë që e meritojnë ata. Ata e meritojnë të jetojnë këtu, të kthehen këtu, por sigurisht duke u krijuar kushtet ne. Është vërtet. Kalojmë tek fotografia e radhës. Përsëri, UÇK-ja, kjo është fotografia e fundit. Ali Ahmeti. Me flokë të zeza. Po. Sepse tash është zbardh. Është zbardh, edhe në atë kohë ka qenë pak i bardh, tani është zbardhur, mosha e bën veten, punët, probleme, nuk e di tani, apo është aspekti gjenetik. Sidoqë tjetë, kur flas për pasuri, flas them jem nga njerëzit më të pasur. Dhe gjithë çdo njeri pret çka do të vazhdoj, çka do të pasoj pastaj. Kam shokët, pasurinë më të madhe të jetës. Natyrisht familja është pjesë tjetër, por shokët janë ata që i bëjmë ne vetë. Qoftë këtu Shqipëri dhe andej në Maqedoni dhe këta janë shokët e mi, kam shumë shokë edhe shokë të tjerë. Po megjithatë në këtë foto është Hasbilika, pra një nga prorët kryesorë të ushtrisë shqiptare, kombëtare, Harun Aliu, komandanti ynë i përgjithshëm Ali Ahmeti dhe unë. Dhe momenti i nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit. Dhe përballë nesh është delegacioni i Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, i kryesuar nga zoti Peter Feit. Në atë periudhë kohore dhe ky është pra momenti që tani më 20 vite pas flasim për këtë situatë që ndodhemi ne sot dhe sot flet gjithandej një qytetar shqiptar i komunës Kërçovës. Pra ky është momenti i kthesës së madhe të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe këtu kam shokët që një pjesë e tyre dhe mungojnë. Haruni ka ndruar, Haruni është i vrarë, pabesish mund të quaj. Kemi edhe shokë tjerë të rënë. Pra janë shokët dhe është një moment vendimtar i kthesës së madhe të shqiptarëve të Maqedonisë me rastin e nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit dhe në ballë të saj është komandanti i atëhershëm i asaj ushtrie dhe tani kryetari ynë. Kjo ishte fotografia e fundit, në fakt. Faleminderit shumë për shpjegimin që dhatë, Virus. Do të doja shumë, do të doja, që bashkëluftëtari, njeri u i cili është formu këtë që është për para meje, pasi ju kam përballë, me të njëtin përkushtim që ju ka rrek rrugës për çlirim në vitin 2001, me ju kapë, po me të njëtin përkushtim edhe punëve të mira në Kërçovë, me nalë trendin e ikjes, sepse një ditë bukur, mërgjimtarë tonë më nuk do të vinë me na votu, për arsye në vetme, sepse gjenerata e re është kriju atje, fatkeqësisht, unë nuk do doja me pa jo Kërçovën, po asë një qytet tjetër, që shë kam pa Kuksin para dy jave, ku nuk e kam pa asë një njëri të rritun 1018 vjeqë. Dhe më thonë gjithë shka që kam pa në Kuks, kam pa fmi edhe 10 pleqë. Dhe më thonë Shqipëria, për dalim prej Maqedonisë edhe Kosovës, që kanë qenë lufta me pushtus, Shqipëria është qliru në 1912, po po ikin njerës. Njerës nuk ikin sot dhe që shë tha dhe kryetari për shkak të gjendjes
politike, po sot njerëz dikin për shkaqe ekonomike. Kushdo që është në institucione, kushdo që është barës i institucionit, e ka për detyr, e ka obligim, e ka të njëjtin për kushtim, si në betimin e ushtarit, me punu mirë për vendin e vetë, me ju kriju përveç tjerash edhe mundësi njerëzve me zhvillu ekonominë në atë vend ku është, me rritë fëmijën e vetë aty, me u plakë aty, sepse në fund mëram prej vorrëve të pleqve tonë s'kem ku shkojmë. E unë uroj që kryetari me të njëjtin pasion që ka punu për qlirim të Maqedonisë, me punu edhe për një jetë më të mirë të qytetarëve tash. Faleminderit shumë, Virus. Faleminderit. Faleminderit që ishe sonte në Libero. Në qoftë se do doje diçka të thuash në fund? Resul, faleminderit bashkë me Virusin për këtë emocione që më dhuruat, për këtë mikpritje që më bët, bashkë me nënat pas dhe gjithë ekipin që keni. Unë juftoj shumë sinqerisht që televizioni juaj të jetë mysafiri i qytetit tonë për të parë atë sidomos qasjes fundit që i bëri Virusi, për të arriturat tona atje, për punët tona atje, për kushtimin tona atje, por edhe për vretjet tona drejt për drejta të qytetarëve për punën tonë. Do t'ishte kënaqësi që kemi atje. Me kënaqësi do t'ju vizitojmë. Faleminderit shumë që ishe sonte në Libero. Faleminderit. Shikuar të nderuar, ne këtu e përmbyllim edhe për sonte këtë emision. Ju uroj një javë të mbarë, do të qemi bashkë të premten. Deri në premten, kaloni sa më mirë. Qendra e Doni në Fush Kosovë posedon rreth 30.000 artikuj me brendet më të njohura botërore në kategoritë si suvatim dhe ngjyrosje, vegla pune, ujë dhe nxemje, elektrik dhe ndryshim, tavolina kopshti, sanitari dhe shtëpiake. Edoni Group gjendet në zonën industriale në Fush Kosovë, na vizitoni dhe përfitoni nga çmimet më të lira në treg. Edoni, kur e don, e don. Merr UPay Card në UnionNet Western Union, edhe nisë të vendi ku blen e merr bonus. Kudo që je, çkado që të shesh syni, veç zgjate UPay. Përdore edhe për blerjet online, aty ku je më rehat. Aty ku del çdo nat, ose aty ku çdo ditë blejmë për shtëpi, e prap fiton bonus. Lejtë merr e lejtë përdor. Kartela e parë në Kosovë Prepaid Mastercard. Apliko tash dhe pajisu me UPay Card. Kush kishtë thoni se ndë ka që i vogë?